Ke se na kalojna mirë. Qa, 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 qa. Ja, po gjatë, po gjatë, po im në shëtëri me blerë, qa. Mirdita? Mirdita. A je lodh? Jo ti? O, ka ke zbukuru, a? Faleminderit. A, me që ke lymë, me blanzha me po? Me blanzha? Shumë mirë, po të rikthehesh pak? Si vlazim zi jo? Z, H, Z, H, E, K, Z, K, Gili, do e Gili. O, Gili, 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 kjas me re pak. O, po, po, po. Dita, mirë, dita, ku, pa, pa, pa. 25 cent, o, pa, 25 cent. S, A, P, U, N, sapun, 35 cent. M, A, N, R, garin, mangarin, 49 cent. 49 cent, 20, 30, 35, 32, 37, 39. 39 cent, dhe më thonë për 10 cent, po të luktës për të marrë me vete. Kur t'i marrë 10 cent, vit blej. Më bëq. Po, ti po këroshe. Ditën e mirë. Kushtet pisheves. Tëng. Kush i ka lo qa bën, a i mirë? A ki sapun tesha? Jo, s'ka. S'ka, ha? Aj, tu, ka? Hajde, po. Kush i, opa, kush i ke qa bune? Fort po të rrinë flokët, ha? A ki sapun tesha? Jo, s'ka, s'ka kam itë. A pes kam i to? Jo. Aj, tu. Kush i ke qa bune? Po ti qa pune? A u lodhësh? Jo. Shpo shkoj punë? Mirë, shumë. A ki sapun tesha? Jo, s'ka. A pes ka? Jo. Ha, në do. Kush i ke qa bune? Ti? A mos ki sapun tesha? Po, ka. Ka, ha? Po. Ku është sapuni? Qa ti në fund? Po, da shkojna për bashkë? Shkojna. Hajde. Që sapuni, 35 cent është. 35 cent? Po. E ngëm, që një javë kërë mordën, nga që ti nga konja si që shtë be? Margarin? Po që ato mangarin jem të e lypën e 49 cent. E gari po bën me mua?